Meridian Ramçaj është tashmë pjesë e Dance Albania dhe është bërë pjesë e një polemike së fundmi. Meqense ai është mjaft mik me Ilir Shaqirin, u diskutua sekretari i juris po e favorizon atë si konkurent. Mirë po Meridiani ka folur së fundmi në një intervist ku ka treguar bisedën që ka patur me Ilirin më herët. Unë e di se çfarë mendojnë njerëzit dhe se çfarë thonë. Unë Ilirit i kam thënë vetëm diçka kur kam filluar të denci. Në qoftë se ti nuk do kesh respekt për profesionin tënd, nuk do kesh as për mua. Kështu që shoqëria jonë dihet si është. Unë brenda pjesës së kërcimit do të jem konkurrent si të gjithë. Jashtë shoqëria jonë do të vazhdoj po një lloj dhe besoj do të jetë shumë e gjatë. Kështu që për aq kohë ai nuk do të respektoj profesionin e tij, i bie që nuk do të më respektoj as mua. Ilirin shumë i prerë dhe kjo është një nga gjërat që më ka pëlqyer, që ku kemi qenë në emisionin tjetër bashkë, është shumë i prerë dhe shumë i ndarë në disa gjëra. Unë po e shijoj, kam ardhur për të shijuar, kam ardhur për të qëndruar sa më gjatë jetë mundur, por nuk e kam pasur synimin që do shkoj e do fitoj trofeun se zbën, u shpreha i.